Don't fall in love. Don't fall in love with a woman that reads, a woman who feels too much, a woman who writes. Don't fall in love with an educated, delirious, crazy woman. Don't fall in love with a woman who thinks, who knows what she knows and also knows how to fly. A woman sure of herself. Don't fall in love with a woman who laughs or cries making love. Knows how to turn her spirit into flesh, let alone one that loves poetry. These are the most dangerous ones. Or spends half an hour contemplating a painting and isn't able to live without music. Not even with a woman that is gorgeous, in spite of her face or her body. Don't wish to fall in love with a woman like that. Because when you fall in love with a woman like that, whether she stays with you or not, whether she loves you or not, from a woman like that, you never come back. Mos u dashuro. Mos u dashuro pas një gruaje që lexon. Pas një gruaje fort të ndjeshme. Pas një gruaje që shkruan. Mos u dashuro pas një gruaje të mençur, magjistric, të krisur, të marr. Mos u dashuro pas një gruaje që mendon që e njeh botën. E zonja për të marrë krah. Pas një gruaje besim plot në vetvete. Mos u dashuro pas një gruaje që qeshe, qan kur bën dashuri, që di të shndroj shpirtin e saj në mish. Sidomos pas një gruaje që dashuron poezinë, ato janë më të rrezikshmet. A pas një gruaje që rri gjysmor para një tabloje e si jeton dot pa muzikë. Mos u dashuro pas një gruaje energjike, të hareshme, të kthjellët, rebele, mos kokçarse. Mos të qelloft të dashurohesh me një kësi gruaje. Se kur dashurohesh pas një gruaje të tillë, në të qëndroft apo jo pranë, në të dasht apo jo, një grua të tillë se haron dot më kurrë.